Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Morëm në mësimet në vijim, lamin hënor, lamin djelor, ose parashtesën, hemze dhe lam, cila i bashkëngjitet fjalëve dhe shqiptimit e tyre. Tham që hemze janë ndërlise gjatë bashkimit bie, në rastin e lamit hënor dhe lami shqiptohet i qartë, përsa në rastin e lamit djelor, dhe hemzja, dhe lami, hemzja bie, lami tham që bashkohet ose shkrihet me gërmën pasardhëse, dhe nuk shqiptohen të dyja. Tani kemi një mësim tjetër rreth bashkimit të fjalëve. Ndodh që fjala para fjalëve të cilat janë me lam, me hemze dhe lam, të ketë shkronjë zjatëse, të ketë shkronjë zjatëse. Për shembull, ma el el mesihu. Kemi shkronjën ma El Mesihu. Mëja ka shkronjë zjatëse. Këtu kemi hemze ndërlidhëse. Hemze ndërlidhëse. Të kemi parasysh të marim si regull të përgjithshëm gjithmonë. Ky regull të ndjekim për herë. E keni regull për hershëm. Gjithmonë, nëse kemi një shkronjë me sukun, sukuni do një zanore. Do një zanore që të bashkohet. Ashtu e ka rregull. Sukuni nuk lexohet i vetëm në asnjë mënyrë. Pra do një zanore. Pra gjithmonë të shikojmë kush prej gërmave ka zanore. Të marrim zanoren më të afërt, të cilën do ta lidhim me shkronjën me sukun. Në rastin konkret kemi lamin me sukun. Hemze ndërlidhëse. Ka zanore? Nuk ka zanore. Neve zanore ne vendosim për shkak se është fillim fjala dhe nuk mund të filloj fjala me sukun. Po në vetveta ka zanore hemze ndërlidhëse? Jo. Po shkronjë zjatëse. Ka zanore? Jo. E vetme ajo nuk mund të lexohet. Shkronja zjatëse lexohet me shkronjën mim duke zgjatur fethan. Po në vetvete a lexohet elifi i vetëm pa gërm? Nuk lexohet. Pra, kush e ka zanoren? Zanoren është ka shkronja mim. Shkronja mim. Mimi me fetha si lexohet? Me. Lexohet me. Pra, bashkimi do tjetë midis gërmës me zanore dhe lamit me sukun, ose do të marim edhe se si do të bashkohet me lamin djelor. Pra, në rastin konkret, do të themi mel mesihu. Mel mesihu. Jo mal. Mal ose mal. Do të bashkojmë mimin dhe lamin. Mel mesihu. Marim një fjalë tjetër. Themi ka lu ka lu elifi ka sukun nuk kryen asnjë funksion. Kemi fjalën tjetër hemze ndërlidhëse lam el Hamdu. Elhamdu. Kalu. Kemi lamin me sukun i cili do të bashkohet me një zanore. Kush e ka zanore? Wawi e shkruaj zjatëse. Atëhere, do të shikojmë që wawi zjatës. Elifi shëqëros me sukun. Hemze ndërlise, bijen.
nuk kryen asnjë funksion dhe bashkimi do të bëhet midis lamit me dhamme dhe lamit me sukun dhe themi qalul qalul jo qalul nuk zjatet në këtë rastin konkret shkronja zjatese bie dhe nuk kryen funksion bashkimi tham lami me lamin qalul hamdu qalul hamdu një shembull tjetër të fundit themi fi fi me një zjatëse hemzë ndërlidhëse lami me sukun el ar di si do e bashkojmë fam shkronja zjatëse bie në rasin konkret nuk shqitohet kemi fën me kesre lamin me sukun atëherë do të themi fil erdi fil erdi pa e zjatur gjithmonë kemi parasysh në rasin konkret shkronja zjatëse bie le të marrim disa shembuj në lamin diellor. Kemi ma dhe Ar-Rahmanu. Si do bashkojmë? Thamë që hemzja ndërlidhëse bie, lami shkrij kërëja dhe elifi zjatës nuk lexohet. Atëherë themi Mar-Rahmanu. Mar-Rahmanu. Kemi A Mi Amilu Hemzë ndërlise Asa Li Ha Ti Amilu As-salihati Kemi shedden Sadi me shedde Atëherë ku e ka zanoren më të afërt? Zanorja më e afërt është Lami Dhe bashkim Lamin Me Sadi Wawi zjatës Elifi Wawi zjatës, elifi shoqëruas, hemzja ndërlidhëse dhe lami i cili është shkrirë me sadin, bien nuk kanë ndikim. Themi, amilus salihati. Amilus salihati. Një shembull tjetër. Fi S Ma wa ti Esma wa ti Kemi parasysh elifet zjatëse Si do të bashkim? Kemi shkronjen F Mesinin
themi fissemawati. Fissemawati. Pa e zjatur shkronjën zjatëse. Atëherë, si përmbledhje themi, nëse kemi një fjalë me hemze dhe lam. Fjalë me hemze dhe lam. Fjalë me hemze ndërlidhse. Dhe para saj kemi një fjalë e cila ka shkronjë zjatëse të fundit, atëherë kjo shkronjë zjatëse bie dhe nuk shqiptohet. Porse bashkimi do të bëhet mbidis shkronjës e cila ka zanoren dhe shkronjës tjetër që mund të jetë lami me sukun ose gërma pasardhëse me shedde. Në rastin konkret, fissemawati. Dhe shkronja zjatëse nuk do të shqiptohet në këtë rast. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.